Meq të dashur të Eraver, jemi këtu bashkë me Ledren, Nulçen, edhe Qushedina na Ledri është, e ka kalu një pjesë të fëminis këto apo? Po, e kom nonën e kom gjysë të lqinë, gjyshën e kom të lqinit edhe kenarë shpesh në lqenë. E që shke kalu në lqenë kërë e kom fëmi, na i kujtem fëminis që e ki prej atëherë? Nuk kom restartu atë viti, po në lqenë e du shumë që të venë. Kujtime të minis, që apo di, tuk cypi, se cilit cep që e ka, që është në lqenë, tuk cy me, të ju ikë prendve me shku me kësy në kry. Cilë është dhani ati preferum të në lqenë? Plazha madhe, zali. Okej, okay. Ledri, që shka hejtë krejtë sezona me nga tregu? Sezona u kumë flokë, ja ka njësë pak si ka dole, po vëshkur ka morë flokë për njerë, u kumë është vënu, po për fatë mirë që halo po vazhdojnë që jena sot në lqenë, vani është të kërësit, po është nice. Okay. A ke mujtë mi numru sa koncerte i ke pas dhe i sëtë? Të njëtëna. Jo vishë të sezonë. Nuk e di. Se ke pas shumë. Nuk e di, sa i këm pas që t'javë. Nuk janë si deskëm. Okay, pas mbramjeve dhe koncerte. E nisi mundet me ditë. Pas mbramjeve dhe koncerte që e konë super aktiv në kitë trojtë shqiptare, ke qenë shumë aktiv edhe me muzikë. Po, i këm pas një 7 projekte që t'verë. Edhe për fatë mirë, ka një cë mirë. Tanat. Edhe, qa më thonë tjetër? Po vjen e teta. E teta, këtë vetë. Ma zverës kësmet. Okay. A është Sala apo na i bashkëpune me ka Ledre? Së di, valla, së di. Kom shumë sene dhe të këshyrim qa me qitë. Okay. Ledre, nuk mundemi ma nashkalu edhe albumin që e ke pru me një kohë këtë gjatë fështirë për njerëzit në kohët pandemisë edhe që është prit edhe është ngu mjaftë shumë. A ka me pas në album dytë edhe i shala pa pandemi? Po, gjithë qysh, se ndodhe i fati keq që ke pandemi, asë mujte me promovu, asë ku zhjo bile si vjetë, ja kom njës pak i kum knu kong të albumit. Edhe po vitin tjetër, asë për di, tash, mas verës, me shku pak do ditë në pushim edhe edhe mas ne e mu më shelë në studio. Ti keni planifiku pushimet? Po, s'po, ja, pak në lqenë një, edhe mas ne në ashtë pak e ka jugu. Dhe me thonë edhe për ty vlina, jo thonë një apartë 3 ditë me pushu në lqenë, s'konsideruat që ke pushu? Si jo, që është stres startuat viti. Okej, poema që shë është, që shë po kalon me poema? Poem është si shpirtë, më ka robë me po pak që të verë,